Ministrja për Europën dhe punët e jashtme Olta Gjatshka në një konferencë për mediat këtë të diel, prezantoi sanksionet e marra nga Shqipëria për Rusin. Gjatshka u shpreh se agresioni rus kundër Ukrainës është totalisht i paprovokuar dhe se përgjegjës për të gjithë këtë situatë është presidenti Vladimir Putin dhe të gjithë udhëheqësit rus. Përgjegjësia për këtë luftë është e Vladimir Putin dhe udhëheqësve rus dhe askujt tjetër. Gjatshka u shpreh se Shqipëria i është bashkuar Bashkimit Evropian lidhur me masa të ndëshkuese kundër Rusisë, ndërsa paraqitje sanksionet që vëndi ynë ka marrë kundër shtetit të Rusë. Ju jemi bashkuar sanksioneve individuale për ngrirjen e aseteve të individve që shkojnë që nga presidenti Rusë, ministri i punëve të jashtme të Rusisë, antarve të këshillit sigurisë kombëtare të Federatës Ruse, të cilët mbështeten njohjen e menjëhershme nga ana e Rusisë të dy zonave të kontrolluara jo qeveritare të Donjetskut dhe Luhanskut, si entitetet pavarura, dhe antarët e dumës shtetërore ruse të cilët ratifikuan vendimin e qeverisë traktatit miqësisë, bashkëpunimit dhe ndihmës ndërsjellë ndërmjet Federatës Ruse dhe këtyre dy entiteteve. Më tej, ministra për Europën dhe punët e jashtme theksoi se ndalohet udhëtimi në territorin shqiptar për personat e listuar nga Bashkimi Evropian. Duke filluar nga kjo i diel, hapësira ajrore e Shqipërisë mbyllet për të gjithë operatorët ajror rusë.